Presidenti Barack Obama zhvillon në Washington takim të nivelit lartë me udhëheqësit e Kanadas dhe Meksikës të përqendruar në rritjen ekonomike, sfidat mbi sigurinë dhe ndryshimet klimatike. Kandidati Rick Santorum tha se ka në plan të qëndrojë në garën republikane. Megjithëse shenjat tregojnë se udhëheqja e kësaj partie duke se përmbështet kandidatin Mitt Romney, i cili ndodhet në krye të garës. Zyrtarët amerikanë po përpiqen të zgjidhin problemin e papunësisë së lartë mes pjesëtarëve të gardës kombëtare dhe rezervistëve, tani që ndërhyrja në Irak dhe Afganistan po merr fund. Këngëtarja 22 vjeçare Taylor Swift u nderua për të dytin vit radhazi nga Akademia e Muzikës Country me çmimin Artistja më e mirë e vitit. Ceremonia e çmimeve të muzikës country u zhvillua në Las Vegas, në hotelin MGM Grand.